Kam knajsin kem studio zotin Ylli Manjani në ngryetari LSI-s. Faleminderit. Knajsi. Do të fokusohemi pikërisht tek reforma ndrejtësi. Duket që është edhe vëmendja më e madhe e majorancës së fundmi. Jo vetëm këto ditë, por ndërkohë ka marrë një vëmendje të madhe. Një nga pikat shumë interesante që po ha goxha debat së fundmi edhe nga opozita është çështja e rishikimit të amendamenteve kushtetuese nga gjykata kushtetuese, e cila në fakt eviton këtë të drejtë të gjykatës kushtetuese për të rishikuar këto amendamente. Ju vetë si gjykoni këtë pikë? Spare njërë, janë bërë disa amendamente kushtetuese, vërtetës, janë përgatitur nga një grup ekspertës, të drejtuar kryesisht nga, po themi, Komisioni i Ligjeve, nga Komisioni i Posaçëm për këtë punë, fakt, drejtuar nga Zoti Xhafa. Është një punë ekspertës, nuk është një produkt politik, nuk është një produkt i Parlamentit Shqiptar, duhet ta themi këtë. Është një produkt ekspertës i cili u dërgua me një farë sensi urgjence për të kapur agendën e vjeshtës të Komisionit Venecias, dhe ne kishim në një vërejtje në kuptimin procedural. Përkundazi, paraqitëm disa komente tonat për këtë draft, e kemi parë me shumë vëmendje, sigurisht, dhe bashkë me këtë draft kanë vajtë dhe komente tona për analizë të mëtejshme tek Komisioni Venecias. Po deri këtu, kjo është punë ekspertës. Që t'jemi sinqert me ju, do preferonim që ekspertët të kishin dhënë zgjidhje alternative për çdo çështje që është zgjuar, që është shtruar për zgjidhje, dhe jo një zgjidhje vetme. Sepse nuk janë ekspertët në fund fare që vendosin, nuk janë ekspertët ata që marrin vendimet, apo nuk janë ekspertët që janë të mandatuar nga populli shqiptar për të ndryshuar ligjet aq më tepër kushtetutën e vendit. Kështu që nga këpik pamje, sa në takon ne si Lëvizje Socialiste për Integrim, ne kemi qenë në këtë proces po e shohim me shumë vëmendje, pa tjetër që kemi paraqitur tash komentet tona dhe pikpytjet tona në këtë proces. Duhet ju them me shumë bindje që sa i takon procesit politik vendimarës, ne kemi nxitur dhe do nxisim dhe nuk do jemi kur në kundështi me konsensusin politik të nevojshëm për të realizuar këto ndryshime kushtetuese, por edhe në tërësi reformën në drejtësi, sepse kjo nuk është reforma në drejtësi, kjo është vetëm 1/10 e reformës në drejtësi, kemi realist, dhe në fakt zë shumë vend. Dhe nga pikpamja gjetjes konsensusit, ne thash që jemi të interesuar që kjo punë të bëhet në konsensus, pa tjetër që po, por nga ana tjetër, në përpjekje për të eksploruar konsensusin dhe në pritje të komenteve nga Komisioni Venecias, mendoj që duhet bëjmë një debat të gjerë publik, sepse po flasim për ligjin themelor të shtetit. Dhe nuk po flasim për ligjin e kujtimin hidrokarburave, apo qoftë ligjin e barnave. Janë ligje të rëndësishme sigurisht, por nuk janë kushtetuese. Kështu që nga kjo pikpamje një proces diskutimi politik nuk mund të shmanget. E para dhe e dytë, jo vetëm që s'mund të shmanget, po është i nevojshëm. Sepse në fund fare ka komente, ka gjëra të cilat partitë politike nuk i kapin dot ose nuk i rrokin dot, ka elemente të tjera që janë jashtë sferës vendimarrëse, të cilat duhen konsideruar dhe duhen marrë në konsiderat me gjithë vështirësitë që mund të ketë mbajtja një debati të tillë. Edhe njëherë theksoj, por i shikohet kushtetuta. Ata nuk janë amendamente kushtetuese, duke diskutuar, duke përtashojsh në volumin e tyre, praktikisht kemi të bëjmë një kushtetut të re. Kemi realist, du të themi dhe këtë. Dhe nga këpik pamje, ne e kemi theksuar që ka nevoj për debat publik. Dhe nga këpik pamje, nuk ka asë një arsye që t'i fshemi. Sa tani të vim të këqështja themelore. Unë thash që ne jemi të interesuar të nxisim konsensusin politik. Dhe sigur që ka sinjale të përbashta që për DPS janë në një sinkron politik për disa qështje. Nësë më pysni si specialist i ligjit, si njëri që... Si njohës i ligjit, jurist. Unë kam qenë dhe mbetëm gjithmonë skeptik në ndërhyrje kushtetuese vend e pa vend, për hirë së vërtetës. Por me gjitha të, nëse qëshmojë dhe nevojshme, okej, kjo punë nuk është më tabu, përsa ko që kushtetuta aktuale është shpartaluar nga ndërhyrjet politike, dhe në qovë se do kishim një ndërhyrje që ta qepte njëherë e mirë kushtetutën që të mos prejkej ka që shpesh dhe me të intensitet, do ishte një gjë e mirë, sigurisht. Por kam frikë se asme ato amendamente, ne nuk do të zgjidhim dhe të problemin për cilin shqetsohemi në të rast reformën drejtësi. Spare njërë duhet ju them që kushtetut aktuale që kemi është një kushtetut që ka adoptuar standartet absolutisht më të larta të pamërsimit të sistemi gjithësor.
Pra kushtetuta e sotme, në letër, ashtu siç është, garanton pavarësi absolute gjyqësorit nga politika. Dhe nga kjo pikpamje çfarë do lloj ndërhyrje që mund të bësh kësaj kushtetute, dhe kjo është parimore, nuk do ta përmirësoj pavarësimin, por do të ketë vetëm hapa mbrapa. Kështu që nga kjo pikpamje ne duhet ta themi këtë gjë. Edhe amendamentet për fat keq shkojnë drejt reduktimit të pavarësimit gjyqësorit. Ka disa elemente të cilat është mirë të sqarojmë. Së pari, KLD-ja është shumë e diskutueshme si formula e përbërjes KLD-s. Patjetër. Mua nuk i hyj fare kush është në përbërje të kësht, se kjo është një histori. Jo, flasim strukturimin, mënyrën e organizimit. Por si formul, patjetër. Sot si është KLD-ja sotme? Sot kemi 10 gjyqtar përkundrejt 5 jo gjyqtarëve. Pra 10 gjyqtar, shumicë tërmuese, vendosin përkundrejt 5 jo gjyqtarëve. Kjo është situata. Çfarë propozohet në formulën e re? Të kemi 5 jo gjyqtar përkundrejt 6 gjyqtarëve. Ku është dallimi? Dallimi është në qoftë se sot 5 jo gjyqtarët për të dominuar vendimarrjen duhet bindin 6 gjyqtar, nesër do duhet bindin vetëm 2 gjyqtar. Është qartë. Që të dominohet vendimarrja. Kjo është një element që mendojmë duhet parë në formulë, ashtu siç është dhe pa diskutim që kemi një hap mrapa në raport me funksionimin politik ose jo të Këshillit të Lartë Drejtësisë që propozohet të quhet Këshilli i Lartë Gjyqësor. Sigurisht kjo amendamentet kanë disa gjëra të mira, siç është për shembull Tribunali Gjyqësor. Është një tribunal i posaçëm i përbërë nga gjykatës me shumë përvojë që të gjykojnë çështjet e korrupsionit apo çështje që lidhen me vetë keq funksionimin e gjykatës. Dhe kjo është një gjë e mirë, absolutisht po. Por nuk do ta shifja me të njëjtin mirësi për shembull zhveshjen absolute të presidentit të Republikës nga kompetenca. Çështje shumë e diskutuar dhe debatuar dhe jo pse duhet ndodhi diçka e tillë. Çfarë roli i mbetet presidentit pasaj? Që të thoni pse duhet pyesni ato që i kanë bërë, po unë bëj analizën e asaj që shoh të shkruar. Sepse ne nuk mund të nisemi nga emra konkret, se nuk shkojmë mirë me një president apo kujon për arsye politike, ne të shkojmë në ekstremitete. Mendoj që kushtetuta është shumë më e mençur se sa kaq, është një dokument që duhet shkojë na fat gjatë, duhet të kaloj mandatet e disa jetëve njerëzore, jo mandatet të njerëzve që shërbejnë institucione kushtetuese aktuale. Kështu që nga kjo pikpamje, unë nuk e çmoj të mençur për hir të vërtetës që të ikim nga raporti shtetëror president-parlament dhe të shkojmë ekskluzivisht tek emrimi ose tek fillesa e emërtesave vetëm në parlament. Parlamenti është një mekanizëm politik në fund të ditës. Pra propozimet thonë, pra ndryshimet thonë që gjithçka do fillojë nga parlamenti tashmë, jo nga presidenti. Pra presidenti del jashtë loje. Në gjithë funksionin e tij që ka patur deri më sot. Mund të jetë kjo formulë që funksionon, por pyetja shtrohet nga bashkëpunimi president kuvend. Tani shkojmë tek direkt tek kuvendi, qoftë me shumicë të cilësuar 35-të. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që parlamenti patjetër që do jetë orientuar drejt zgjidhjeve politike, drejt qasjeve politike, se kështu funksionon parlamenti. Ne nuk mund të kërkojmë parlamentit të jetë teknik, as ekspert. Nuk mund të kërkosh parlamentit të jesh NGO. Parlamenti është për kompozim politik, më së shumti, dhe s'ka zë tjetër është saj. Që nga kjo pikpamje, them që edhe këtu kemi një, mendoj unë, mund ta kemi gabim, por mendoj që mund kemi një hap mrapa të diskutueshëm. Ose të minimalisht të diskutueshëm që meriton vëmendje. Së treti, hapi tjetër i diskutueshëm është roli i gjykatës lartë, i cili amendamenti e propozon pak a shumë të legalizoj situatën aktuale në gjykatën e lartë. E kam thënë dhe më parë dhe kam qenë i bindur dhe mbetëm i bindur që gjykata e lartë, si pas kushtetutës sotme, nuk u zbatua asnjëherë, pra nuk u vendos asnjëherë në misionin e saj kushtetus, si që është sot. Dhe pa e zbatuar kushtetutën e sotme, po kërkojmë të ndryshojmë. Kjo është diçka që ngrej një pikpyetje shumë të madhe, sepse gjykata e lartë është koka e sistemit. Dhe gjykata e lartë ka bërë pak për të unifikuar praktikën gjyqësore, që të jetë koka e sistemit dhe i është dhënë shumë pak kompetencë deri më sot për të observuar apo për të monitoruar mënyrën se si vendimet me karakter unifikues shkojnë ose zbatohen nga gjykatësit e niveleve më të ulta. E treta, ne nuk mund të përqendrojmë gjithë debatin ligjor dhe ta quajmë reformë tek fakti që kush ikën dhe kush vjen në sistemin gjyqësor. Në dispozita tranzitore që propozohen në këtë kushtetut, me thënë drejtën janë shumë të diskutueshme, unë nuk kam parë një kushtetut të dytë në rruzullin toksor që të ketë një dispozit tranzitore me 30 faqe format A4, ku të marrë masa për të larguar gjykatës, ku të mund të quajmë si duam, nuk rëndësi se si,
por t'i largojmë me kritere krejtësisht pa përcaktuara. Nga një llogari që del fare që është janë rreth 100 gjykatës, janë në rrezik. E qartë. Dhe kjo është një histori që në prap e them, në qofse për gjitha këtë çështje, me gjithë pikpyetjet që ngrohen, ka konsensus. Ne si LSI nuk do themi jo, patjetër, por duhet jemi koshient që pas miratimit eventual të kësaj lloj formule, atyre lloj formulave, duhet mbyllim të gjithë gojën pastaj dhe themi që s'ka më pavarësi gjyqësore. Okej, ndalim pak te kjo pikë për hir të konsensusit politik. Mendoni se sigurisht këto pika që ju evidentuat, që në fakt nuk jeni i vetëm për hir të vërtetës që mendohen si problematike apo të diskutueshme, sikurse ju i cilësuat me të drejtë, mendoni se për hir të konsensusit politik mund të bëhet ky ndryshim i rëndësishëm i kushtetutës, kur në fakt me këtë ndryshim mund sonohet vetë demokracia, vetë sistemi check and balance. Në vitin 2008 janë bërë ndryshime konsensuale në kushtetut dhe pasojat i shohim dhe sot e kësaj dite. Jemi realist. Pra, nuk unë mendoj dhe historia e politikës shqiptare të këtyre viteve të fundit ka treguar që konsensusi sigurisht nuk është garanci. Jemi realist. Por, në kushtet kur për themi partit politike e ngren vetë problemin dhe potentojnë vetë të zidhin problemin, duhet të patjetër që t'jemi pjesë e një konsensusi politik dhe ne nuk e kemi tabu këtë historinë e konsensusit. Por, kemi ndërmend dhe duhet ta themi këtë që të komunikojmë me opinionin publik me shqiptarët dhe të themi si është, si të qëndron situata. Sepse kushtetuta është e popullit, shqiptarëve, nuk shejona, nuk shej politikanëve. Ne nuk mund të bëjmë kompromise, qoftë me veten tonë, duke thënë që okay, hajde bëjmë dakord tani se ka konsensus, heqim ca dhe vëmë ca të tjerë. Kjo nuk është reformë. Ne kemi qenë të distancuar qartësisht politikisht dhe në çdo lloj plani, po të doni ju, me çështjet me personalizimin e reformës. Nuk është reforma personi, nuk është reforma emri, individi. Nuk është reforma kush vjen dhe kush ikën. Deri tani, me mendimet kushtetuese, po merremi vetëm me këtë temë. Kush emron kë? Në fakt, ç'është është reforma? Reforma është si do zgjidhet gjyqësori. Si do t'i shërbejmë hallaxhiut që shkon ke dera gjykatës dhe mezi i pranohet padia, kur i pranohet, kuptohet pasi ka paguar avokatin, duhet heqi të zezat e ullirit që ti mbaroj gjyqi, ti filloj gjyqi, ti vi dëshmitari, ti vi në dispozicion infrastruktura, të gjej kohën gjyqtari për të gjykuar dhe kështu me radhë shkon pafundësisht seansa gjyqësore. Dhe deri sa vjen tek fakti që e merr apo se merr drejtën, pastaj se kjo është një çështje shumë subjektive për hir të vërtetës, ku politika ka luajtur një rol shumë të keq, duke komentuar padrejtësisht dhe duke shfrytzuar emocionalisht palën humbse. Në gjykatë janë gjithmonë dy palë, njëri do humbë dhe është sigurisht i pakënaqur. Patjetër. Kjo është siguri dhe në këtë rast kur një person i tretë, politika, del e thotë që kjo gjykatë zbon se është pleres, është kështu, të thash, sigurisht personi që ka humbur ndihet emocionalisht në favor të sharjes. Dhe këtu kemi krijuar një sistem gjyqësor fiktiv. Ka humbur besimin në gjykatë. Po patjetër se si do ta kesh besimin nëse politika ekskluon gjëra të kësaj natyre të cilat nuk janë normale në një shtet demokratik. Është qartë. Tjetër, kemi çështje të tjera për të marrë. Kemi çështje të tjera për të marrë se nëse tema jonë kryesore sot është korrupsioni, është vërtet që është korrupsioni, jemi realist, por korrupsioni, dashur mik, nuk luftohet vetëm ndryshon ligje dhe vetëm ligje. Hiq njërin dhe vë tjetrin. Ishtë një të korruptuar dhe sill një më pak korruptuar që dresa të korruptohet sa këj i pari ta heqin prapë. Kjo nuk është skem, kështu nuk funksionon. Korrupsioni luftohet me pagat larta, për shembull. Dhe është bërë, ja të gjitha testet këte të regojnë. Paguje mirë shërbimin, shërbysin publik, gjykatësin në këtë rast, dhe sigurisht korrupsioni nivellit ullit zhduket me njëherë. A do ketë korrupsion, pa tjetër do ketë korrupsion. Kjo sot për flasim për korrupsion shtete si Austria, si Gjermania, si Anglia, si ka shumë, Amerika, dhe kjo nuk është një histori që ka filluar nuk është pikë Shqipëria korrupsioni. Nuk e kemi shpikë ne pra eksakt, kjo është historia. Por ama, janë ca çështje që zgjidhen më një herë, më një trend lapsit, me një veprim ekzekutiv, paguaj. Lidhja është drejt për drejt. Pagë ulet, korrupsioni i lartë është drejt për drejt. Dhe ne lëm poshtë vetëm një nga këto vendet me stan. Vetëm ata janë më keq se sa ne. Pse? Sepse pagat janë të ulta. Aty pagat janë të ulta, korrupsioni është i lartë. Mos mendoni ju që 800.000 lekë të vjetra do garantohet drejtësia me miliona euro ku duhet në një padi gjyqësore. Absolutisht. Pagat e gjyqtarëve janë një problem shumë konkrete, janë praktike që s'kan bën fare me të shkrim me diskutimet kushtetuese, me ndryshimet kushtetuese, por kanë bën me atë që ju duhet reformës në drejtësi realisht. Për fat keq vetëm për këtë s'po merremi, vetëm me këtë s'po flasim. Po flasim se kush emron kë.
Qofse këtë duam ta quajmë reform, atëherë më falni, po kjo nuk është reform. Okej, okay, atëherë. Ne themi një pjesë reformës, po jo reform. E qartë, opsioni i LSI-s në këtë pikë. Ne jo, shikoj, ne nuk kemi hyrë të japim opsione. Absolutisht jo. Ne mendojmë që sepse kujtojmë jeni një bashkëqeverisës, a? Jo, ne mendojmë se kemi fare bashkëqeverisën. Kjo e tej kalon, këtë ky është një diskutim që e tej kalon qeverisën dhe bashkëqeverisën me disa fish. Sepse po flasim për ligje afatgjata. Po flasim për sisteme gjyqësore që do funksionojnë më shumë se sa mandati politik i një qeverie apo i një koalicioni e kështu me radhë. Kështu që nga ky pikpamje pra ne insistojmë te konsensusi. Dhe insistojmë te konsensusi me mend në kokë. Dhe jo t'japim konsensus për hir të konsensusit dhe nesër themi po tash si na ndodhi pra, sepse kshu janë historira. Nëse s'ka proces, nëse s'ka diskutim, nëse s'ka debat, nëse nuk dëgjojmë njëri tjetrin, nëse nuk arsyetojmë, nuk vëmë arsye në bazë të gjës, sigurisht që do na ndodhin të gjëra. Kshu është thënë në 2008-ën. Do zgjidhim ca gjëra, ja të heqim presidentin, jo këtu, jo pa ne, dhe historia është që është kjo që është. Jemi këtu ku jemi dhe zbesojmë tani tek as tek njëri tjetri, as tek presidenti i Republikës, as presidenti me parlamentin, presidenti me qeverinë, zhytim në konflikte krejtësisht skandaloze, krejtësisht evitueshme. Nuk e kemi eksploruar ende, u them me bindje këtë. Si njëri që besoj që njoh diçka në këtë histori, nuk e kemi eksploruar ende kushtetutën e sotme që kemi në fuqi, nuk e kemi eksploruar të gjitha mundësitë e zgjidhjes. Për shembull, i kemi pas edhe i kemi të gjitha mundësitë që të shmangim konfliktin shtetëror, konfliktin politik nuk e shmang dot, po konfliktin shtetëror president, parlament, qeveri, duke ndryshuar rradhën e marrjes pëlqimit me dekretin, sepse po i goditë dekretin presidentit, kam rrugë autoriteti presidentit. Zhvler kam pas. Kjo është historia, dhe ne dekretin duhet ta mbrojmë, duhet ta mbronim me çdo kusht, duke por si, po duke vendosur disa rregulla, duke vendosur disa procedura, duke vendosur një proces, duke vendosur detyrime për konsultime, kështu me radhë. Janë të gjitha elementë që ne nuk i kemi eksploruar. Dhe ende pa i eksploruar këta, mendojmë të hedhim gjitha poshtë tani dhe të provojmë një formulë të re. Kjo për mua nuk jep stabilitet, nuk jep garanci dhe kam frikë se nuk ka për të na zgjidhur problemet për të cilët kanë shkuar, kemi shkuar ato amendamente. Ky është një shqetësim thash që e ngre si ekspertis së drejtës, por nga ana tjetër edhe si njëri publik, të cilin nuk kam pse të mos i ndajmë opinionin publik të çështjes. E qartë, zoti Manjani, unë ju falenderoj shumë fakt kemi mbritur në fund të kësaj hapësire, relativisht e shkurtër, janë temat janë të pafunda në fakt. Yes, kjo është temë e gjerë, por ama ftesa për debat gjithmonë më intrigon dhe kjo është një çështje që ne mund të flasim pafund, pa diskutim. Faleminderit. Faleminderit juve.